Kalojmë në pikën e 4 të rendit ditës, që është interpelancë urgjente me Ministrin e Punëve të Brendshme, zotin Besfort Lamallari, kërkuar nga një grup deputetësh të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Sapo jemi njoftuar që zoti Lamallari është në një takim urgjent dhe kjo interpelancë shtyhet për në seancën e ardhshme. Zoti, vetëm më falë, zoti Bardhi, zoti Balliu. Zoti Bardhi, unë kam për detyrë t'ju njoftoj dhe zoti Balliu, po një minutë, zoti Balliu e ka kërkuar fjalën për procedurë, pastaj do ta keni ju. Patjetër. Zoti Bardhi, keni fjalën për procedurë. Zonja nënkryetare, sapo shkelët rregulloren e kuvendit. Spari nuk ka takim apo telefonat ministri që mund t'i shmanget Kushtetutës Republikës Shqipërisë. Dhe kushtetuta detyron ministrin të jetë prezent në kuvend. Ministri mund të ketë nevojë dhe të dalë në banjo dhe thotë nuk do bëj interpelancën se do shkoj në banjo. Po ky nuk është justifikim. Dhe interpelanca urgjente me ministrin është në rendite, nuk e shtyn dot ti. Që me mikrofonin ndezur thua shtyhet për javës tjetër. Kush je ti që ndryshon rendin e ditës të seancës plenare? Ku e bazon ti këtë? Me çfarë lehtësie ignoroni ju të drejtat kushtetuese të opozitës? Kush je ti që na mohon ne të drejtat kushtetuese? Ndryshimi i rendit ditës bëhet me votim nga seanca plenare. Ke votim ti? Me çfarë lehtësie ngrihesh ti dhe thua shtyhet javës tjetër se është në banjo ministri? Me çfarë të drejtë? Ministri ndërprit seancën, të mbaroj çfarë takimi ka dhe të vi këtu të jap llogari. Nuk kemi kërkuar interpelancë normale, kemi kërkuar interpelancë urgjente, sepse çështja është urgjente. Është vrarë në krye të detyrës një punonjës policie për shkak një keq kalkulimi të atij operacioni policor dhe ministri duhet vi këtu dhe të jap llogari për kuvendin e Shqipërisë. Pashte që kështë në vend që ta shpërbleni familjen e tij, pashte që kështë shpërndar drejtori i policisë SMS për të bledh lek nga punonjësit e policisë. Ky shtet jemi ne, që nuk nderojmë as të rënët në krye të detyrës. Shkuat vajtuat për një gjyqtar që u vra në sallë gjyqi dhe keni braktisur familjen e tij. As një mas nuk ka marrë kjo qeveri. Vritet një punonjës policie, thua nuk vjen të jap llogarin kuvend ministri se ka shkuar në tualet. Jo zoj, nuk bëhet kështu. Ke detyrim të respektosh rregulloren e kuvendit, e ke në rendite, nuk ndryshon dot ministri rendin e ditës. Se kishit firmosur dhe një shkres për interpelancën e kërkuar me ministrin e infrastrukturës, që thoje ministri na ka thënë që privatët janë gjyq, që kështu ministri nuk vjen të japi llogari. Ministri jep llogari sepse ajo procedurë për aeroportin është miratuar me listë të posaçëm të këtij kuvendi. Kontrata koncesionare është miratuar nga Këshilli i Ministrave dhe ne nuk pyesim për konfliktin mes ortakëve. Po kemi për detyrë të pyesim çfarë masash ka marrë ministria për një kontratë koncesionare, për zbatimin e kontrate koncesionare. Nuk mund ta ignoroni ju kushtetutën vetëm se keni mikrofonin përpara. Është në rend ditë zonjë. Dhe ti nuk ke asnjë autoritet për të ndryshuar rendin e ditës. Ndërprit seancën plenare dhe sill nga tualeti ministrin e Brendshëm t'jap llogari për vrasjen e një punonjësi policie. Faleminderit. Jo, zoti Bardhi, unë nuk do ta shkel kushtetutën, por po ju them që është në një takim. Dhe nuk po ju them që po e anullojmë interpelancën, por do t'jetë në seancën e ardhshme e para në rendite. Atëherë, për procedurë ka kërkuar fjalën zoti Balliu. Atëherë,
O zoti Shaj, është hera e fundit që flisni nga vendi pa mikrofon. Është hera e fundit. Ju betohem sepse e keni bërë kështu një gjë normale, që ti mund thuash dhe mund shash dhe mund të ofendosh çfarë të duash. Të lutem, është hera e fundit. Zoti Balliu, keni kërkuar fjalën për procedurë. Po, tani, se ju ofendoheni shpejt, po dhe ne ofendohemi kur talleni ju me ne na thoni që nuk ka ardhur Llambadari tani dhe prit ti hajde javës tjetër. Nuk është çështja ende, nuk është problemi jon, frika dhe problemet që ka ai. Ne kemi kërkuar një interpelancë urgjente që është tetë e rëndësishme, është jetike për sigurinë e vendit, për sigurinë e forcave të policisë, për një aksion i cili ka marrë jetën e një efektivit policisë shtetit, dhe ju na thoni, ky është në një takim. Ndërkohë që këtë s'do me taku asnjë njeri, se s'ka asgjë të dorë. Ky s'ka asnjë takim. Dhe në qoftë se do t'ishte në një çështje e rëndësishme për sigurinë e vendit, unë jam nën kryetari i Komisionit Punëve të Brendshme dhe të Mbrojtjes. E kam certifikatën, hajde më informon nëse është për çështje të sigurisë, që është diçka e rëndësishme, por nuk mund të vijë në këtë vend brenda rendit ditës dhe gjithçka tjetër, dhe ju doni të shkelni edhe rregulloren, edhe ligjin, edhe kushtetutën, dhe na thoni, po e shtym, ku e ke të drejtën ju dhe grupi juaj të na shtynin e këtë seancë? Ku është kjo? Se ekziston. Ai do vi këtu t'japi llogari. Prandaj është ky parlament. Po në fakt këtu ky parlament duhet jetë fare se shefjat tan, sovrani, kanë kërkuar që ky parlament të shpërndahet. Se ja ku kemi degraduar ne, që del njëri thot, dhe shtym, pa vot, pa ligj, pa kushtetutë, parlament është ky. Se u mund të rinë nga mëngjesi deri në darkë toni që janë 2000 veta ata, po ky boni dot shqiptar për budallë. Tani, ju lutem shumë, më informoni sa orë duhet pres, në çfarë ore duhet vi, që të rikthehet Llambadari këtu dhe t'japi llogari. Zoti Balla, keni kërkuar fjalën? Tani, neni 97 i rregullores kuvendit për interpelancat urgjente e ka përcaktuar që si rregull ajo kërkesa depozitohet jo më vonë se ditën e hënë dhe si rregull pra vjen zhvillohet si pikë e parë rendit ditës një nga seancat plenare të javës vijim. Si rregull.